Presidenti i Republikës Bujarni Shani, ambasador të akredituar në Tiran, antar të trupës diplomatike, politikan dhe artist, janë bashkuar në ambientet e Akademisë së Filmit dhe Multimedias Marubi, ku është faqur filmi The Descent One, në kuadër të aktiviteteve në ditën ndërkombëtare të përkujtimit të Holokaustit. Guter, wilder Geliebter. Du bist schon wieder ein reines Reisebüro. Warum gehst du zu einer Hitler-Versammlung? Du weißt doch, was er redet. Regisoria Vanessa Lapa sjell para publikut filmin e ndërtuar si një biografi kushtuar komandantit të Gestapos, Heinrich Himmler, përgjegjës për ekzekutimin e miliona hebrejve. Në një prej fjalimeve të tij, ai pati thënë, arma më e forte e politikës është arma e terrorit. Die anderen Völker im Wohlstand leben oder ob sie verrecken vor Hunger, das interessiert mich nur so weit. Ambasadori Izraelit shprehje se është mirë njohës ndaj shqiptarve për aktivitetet e organizuara në këtë ditë. Kjo ditë është zgjedhur nga kombe të ndryshme në mënyrë që në vende të ndryshme të botës të përkujtohet me aktivitete që kjo ngjarje të mos harrohet. Edhe këtu në Shqipëri kam parë që në këtë ditë ka pasur disa aktivitete, e për këtë ju jam shumë mirë njohës shqiptarve. Holokausti përkujtohet çdo 27 janar në ditën kur forcat sovjetike çliruan kampin Auschwitz. Në vitin 1945.